Dëshmori komandant Haxhi Hoti, ose si që njëjë me novken komandant Leshi, gjatë periudhës e luftës, është ndër dëshmorët e parë të rënë altarin e lirisë nga zona Ahasit. Për këtë vepra ati, çdo vit ndërohet dhe përkujtohet nga bashkëqytetarët e ti, zyrtar komunal e veteran të luftës. Shprejmë edhe njerë falendrimin për familjen Hoti, dhe pashtu dhe për dëshmorin komandantin dhe antarin e shtabit përgjithshëm Haxhi Hoti, i cili është një ndër dëshmorët e partë të lirisë, të kësaj treve, po dhe dëshmorët e parë në Tansi. Kemi humbur komandantin, strategun dhe ideatorin e luftës, kemi humbur një ndër djemt që me përkushtimin më të madhë arriti të koordinoj punët e furnizimit me armatim me të gjitha zonat operative të UQK-s. I falenderojmë familjen e dëshmorit, i cili ka qenë një dëshmorit i cili ka rapër herën e parë në rajonin e Hasit, prandaj edhe shkolla jonë e ka meritu që ta merë këtë emën dhe me krenari e mbajnë këtë emën dhe gjithdo sukses do të shkonë për para. Ndërsa për familjarët në këtë ditë, dhimbjet u lehtësohen kur shohin se vepra atyre nuk harrohet nga të tjerët. Jam krenar dhe ndihem mirë që sot u nderua mundi sakrifica e vllajt tim dhe gjithë dëshmorëve të Hasit. Një falënderim edhe për komunën që sot na nderoi, për shokët e Haxhit dhe për gjithë aktivistët bashkëluftëtarët e tina që na nderuan sot në këtë ditë veçantë. Për nder të rënjes së komandant Leshit dhe gjithë dëshmorëve nga rajoni i Hasit, OVL UQK Dega në Has organizoi manifestimin java dëshmorëve e përkrahur edhe nga kryetarja e komunës së Gjakovës, e cila u shënua me përkujtime, nderime dhe omazhe për të rënët në altarin e lirisë. Po ashtu është mbajtur edhe manifestimi qendror për të gjithë dëshmorët, e cila u përmbyll me omazhet e sotme tek varri i komandant Haxhi Hotit.